Një person ka mbetur i vdekur dhe dy të tjerë janë plagosur si pasojë e një aksidenti automobilistik. Aksidenti i rënd ndodhi në Milot ku një makinë tip Audi me targa LA6958A është përplasur me një auto ambulancë e cila po udhëtonte nga Tirana për në Kukës. Nga të dhënat e para mësohet se drejtuesi i mjetit tip Audi Prang Mombli ka humbur jetën, ndërsa kanë marrë plagë të rënda pacientja e cila ndodhi në ambulancë dhe shoferi i mjetit. Ende nuk ka të dhëna lidhur me shkaqjet që çuan në këtë aksident, ndërsa policia ka nisur hetimet.